Mirëmbrëma shikues të nderuar. Këtyre ditëve është zhvilluar një prej debateve më të ashpra mes njerëzve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Debate, mospajtime dhe konflikte mes njerëzve të luftës ka pasur vazhdimisht. Jo pak viktima janë shënuar si pasojë e këtyre konflikteve mes komandantëve. Jo pak dëshmi janë deponuar në drejtësinë ndërkombëtare dhe vendore pikërisht nga këta komandantë kundër njëri-tjetrit, jo për të zbardhur ndonjë krim të luftës, por për të qëruar hesapet me njëri-tjetrin. Ne sonte kemi realizuar një dokumentar të titulluar Hesape Lufte, ku trajtojmë të gjitha këto konflikte dhe gjitha vrasjet misterioze të kryera gjatë dhe menjëherë pas lufte. Ju ftoj ta ndiqni dokumentarin. Të atyre që me gjakun e vet i kontribuun çlirimit dhe dinjitetit. Quna e Gjeshale, gjitha dhënat për mu i kishe i pash këtu. Njerëzit donin armë. People were looking for arms. Njerëzit donin të vdisnin për vendin e vet. Kam menduar që ti je ushtar i mirë. Në oborrin e kësaj shtëpie, saktësisht 18 vjet më parë, kishte ndodhur përplasja e parë publike mes komandantëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ramush Haradinaj, i ardhur nga frontet e luftës të Dukagjinit, kishte pasur mosmarrëveshje të mëdha për çështjet e furnizimit me anëtarët e shtabit të përgjithshëm në Likoc. Për fat, armët nuk ishin nxjerrë. Por, ndryshe kishte ndodhur në Prapaqan, ku ishin vendosur në një kazermë të përbashkët njerëzit të UÇK-së dhe ata të FARK-ut. Haradinaj, në librin Rrëfime për luftën dhe lirinë të Bardh Hamzajt, e pranon se në oborr të objektit kishte fyer, sharë dhe shtënë me armë. Në shenë komandant Bllacës. Ballafaqime fizike dhe verbale mes njerëzve të UÇK-së ka pasur gjatë gjithë luftës dhe deri në ditët e sotshme. Jo pak viktima janë shënuar si pasojë e këtyre konflikteve të komandantëve. Jo pak dëshmi kanë deponuar në drejtësinë ndërkombëtare dhe vendore pikërisht këta komandantë kundër njëri-tjetrit. Jo për të zbardhur ndonjë krim të luftës, por për të qëruar hesapet me njëri-tjetrin. Unë të dua ty për president po aq sa të don edhe familja Jashari. Besoj të mjafton. Nuk mund të them që të dua siç të deshte Adem Jashari sepse do ta merrje si kërcënim. Kjo deklaratë e Rexhep Selimit në seancën kur u zgjodh president Hashim Thaçi, ktheu sërish në skenë ballafaqimet mes komandantëve të UÇK-së. Ramiz Lladrovci, i ngarkuar me punë në ambasadën e Kosovës në Tiranë, thotë se e dëgjoi akuzën e Selimit në radion e veturës, teksa ishte rrugës për Prishtinë. Afër kufirit, thotë ai, kishte arritur ta postonte në rrjetet sociale një kundërreagim të ashpër. Miqësinë tuaj me Adem Jasharin e shpëtova unë, për t'i shërbyer qëllimit të luftës. ashtu si shpëtova edhe jetën tuaj pas asaj që të mos them tradhtisë që i bëtë Adem Jasharit. Unë e kam të arkivuar zërin e prijësit tonë legjendar me këtë të vërtetë të madhe. Rexhep, jemi miq të njohur e të vjetër, nuk duam që askush, as ti e askush tjetër të na i ngacmojë plagët, duke dashur të hedhë politikën e çastit mbi faktet historike. Kush është akti i tradhtisë? Është që e paskam tradhtuar. E keni thënë vetë? Asnjëherë. Dhe kur e paskam tradhtuar, unë thojza, ku keni qenë ju? E kur në debat hyri Gani Geci, situata mori tjetër rrjedhë. Kur më ka pas plagu, mu vllau, që më kanë plagu shokët e Rexhep Selimit, me 19 tetit 1998 në fshatin Ashlan, e kam taku Hashim Thaçin edhe Rexhep Selimin së bashku në një kerr në Likovc. Edhe më bënë si e Gani Geci. Thash, vallaj që e mirë, nëse ja keni nisë tash me vra shqiptar, mirë po mënona më majtë. Po pas kësaj çfarë ka ndodhur, çfarë ndodhi? Pas kësaj që ndodhi në, në Kuvendin e Kosovës, gjë që nuk do të duhej të shqetësojë. Kush i doli në mbrojtje zoti Thaçi? Tre figura. Tre figura interesante. Aty i doli në mbrojtje Ganimeti Musliu që njihet për këso kundërshtimesh. I doli në mbrojtje Ramiz Lladrovci dhe i doli në mbrojtje Gani Geci. Tri figura interesante i doli në mbrojtje, ose nga këto tri figura Thaçi kërkoi mbrojtje pas asaj çfarë unë thashë në Kuvendin e Kosovës. Pra, i doli mbrojtje Gani Geci, i cili së paku për dy vrasje është përgjegjës. Është vrasës i dyfishtë, për aq sa i pranon vetë. Për të tjerat nuk e di. E vërteta është se Hashim Thaçi nuk e ka asnjë ditë luftë, por e vërtetë tjetër është se në fshatin Polac, ku është ba lufta në Likoshan, para 30 ushtarëve, Adem Jashari i ka thanë Rexhep Selimit. Unë që jam gjallë, kam me ta nxjerrë gabzherrin. Ramiz Lladrovci ndërkaq akuzoi Rexhep Selimin edhe për pritje ndaj ushtarëve të UÇK-së dhe lidhje me Fadil Syleviqin, një punëtor i sigurimit shtetëror serb, i cili, sipas Lladrovcit, ka gisht në vrasjen e mjekut Hafir Shala. Sa kom ditë, sa kom mujtë. Ky njeri është Sokol Dobruna, ish kryetari i të ashtuquajturës gjykatë të UÇK-së. Kam qenë udhëheqës i resorit juridik të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pas lufte, nuk është përmendur shpesh kjo trupë, por në luftë thuhet të ketë gjykuar jo pak persona. Disa prej tyre, madje, ju ka shqiptuar edhe dënime me vdekje, siç është rasti i Blerim Kuçit. Në zonën e Anamoravës. Në intervistën dhënë për Zona Express, Dobruna rezervohet shumë të japë informacione për gjyqet e kohës, edhe për ato ndaj ushtarëve të UÇK-së për konflikte e mosmarrëveshje mes vete. Nuk më kujtohet Edhe nuk ka pas. Nuk ka pas. Gjykatës nuk ju ka deponu kallëzime të tilla penale. Për zënka ndërmjet komandantëve për shembull. Atij nuk i kujtohet edhe një komunikim i ashpër mes Ramush Haradinajt e Hashim Thaçit, edhe pse thuhet të ketë ndodhur në prezencë të tij. Nuk e maj n'mend. Sinqerisht nuk e maj n'mend. Shumë gjana më kanë çly prej memorjes. Nuk muj me thonë se s'a qashtu, se e di një herë ka qenë Hashim Thaçi në zonën operative të Dukagjinit, bashkë me Jakupin, Jakup Krasniqin. Tjetër, nuk më kujtohet se jemi pa me Hashimin. Me Hashimin jam pa edhe një herë në. Devetak është një farë bjeshke. Më tepër jo. Në fakt, ballafaqimet kryesore nuk kanë ndodhur mes ushtarëve të UÇK-së, por mes ushtarëve të UÇK-së dhe atyre të FARK-ut, formacionit ushtarak që financohej nga qeveria në ekzil e Kosovës. Është fakt, sot është fakt i ditur për tërë opinionin se kanë ekzistu dy organizime ushtarake, me të njëjtin emën, me të njëjta embleme, do të thotë Ushtria Çlirimtare e Kosovës, por që komandimin dhe kontrollin e kanë pasë nga komandat e ndryshme. Një pjesë e formacioneve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës janë komanduar nga Shtabi i Përgjithshëm, kurse një pjesë tjetër nga Ministria e Mbrojtjes e Republikës së Kosovës. Konsideroj që kanë pasur të bëjnë më shumë me kampin e politikës paqësore që përfaqësohej nga Lidhja Demokratike dhe atë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës e cila mbështetej nga Lëvizja Popullore e Kosovës. Gjithë konfliktet, përfshirë edhe vrasjet e pasluftës, etnogjenezën ose inatin e tyre e kanë që nga koha e fillimit të luftës. Për shkak se kjo kategori e këtyre komandantëve tentoi të rrëmbente të gjitha meritat e lirisë së Kosovës, në ndërkohë që për lirinë e vendit nuk kishin dhënë vetëm këta, ose këta kishin dhënë më së paku. Ishte edhe një organizim tjetër institucional, i cili kishte bërë organizime institucionale, kishte bërë përgatitje ushtarake, profesionale, dhe që mori përsipër çlirimin e vendit, dhe kjo strukturë e quajtur FARK, në kronologjinë e luftës për liri, ka shënuar betejën më të lavdishme thyerjen e kufirit shqiptaro-shqiptar. Gani Geci, njeriu që thotë se ishte i vetmi bashkë me vëllezër që u mundua t'i ndihmonte Adem Jasharit me 5, 6 dhe 7 mars 98, thotë se komandanti legjendar është tradhtuar nga njerëzit që tash thirren në emër të tij. Njerëzit kanë mujtë me bo ma shumë, po na s'kanë guxu. Ata që kanë bo ma shumë, janë në të tregojnë. Ndërsa, këta që po thojnë, do të na shpjegojnë ku janë konë, se unë s'e di. Faktikisht, në Llahushë nuk janë konë. Domethënë, unë muj me thonë me përgjegjësi të plotë, që në Llahushë u konë përpos Jetullah Gecit, si komandant i fshatit që ka qenë atëherë, dhe gjithë ushtarët e fshatit Llahushë, asnjë ushtar prej fshatrave tjera këtu nuk ka qenë. Asnjë, hiç. Përgjegjësinë për këtë do ta majë Shteti, sepse Adem Jashari dhe Rifat Jashari kanë kërku ndihmë edhe prej Bujar Bukoshit edhe prej LPK-së dhe mjetet që ju kanë dediku atyne, këta në të kallzojnë ku i kanë çu, unë s'di, se unë s'jam konë as financat s'i kom pas, ku i kanë çu ato mjetet që janë ardhë prej perëndimi për me mbrojt, atëherë thirremi në pragun e shpisë, ose për me mbrojt vetë Adem Jashari, si komandant që ishte. Ku janë ata fishek, ku janë ato murtaja, ça ka pas, domethonë, a ka pas naj pushkë mitrajez të madh, a ka pas vetëm një PKT, Ademi edhe një murtaj 500-she. Do dhe, Kalashnikov që i kanë pas. Tash, telashja është me gjetë fajtorin, se një ditë do të gjinet, pse Adem Jashari nuk ka pas armë të mjaftushme. Dhe pse dikun ka pas gulineve, aty s'ka pas. Pse dikun, domethonë, këtë këto janë që duhet me u shtjellu. Ai ka një akuzë direkte për Rexhep Selimin dhe Bujar Bukoshin. Ti tradhtarin. Dhe ky ka m'u gjetë një ditë. Kushdo që ka qenë? Atë që e kanë izolu, që e kanë, s'i kanë çu armët. Adem Jashari një ditë ka me u zbulu. Nëse nuk do të më zbuluhet prej meje, do të më zbuluhet vetë prej vetë atyne. Faktikisht, Adem Jashari nuk ka pas armë, nuk ka pas fishek, ka qenë i izolun. Qeveria e Republikës Kosovës e ka lon, Lidhja Demokratike e ka lon, LPK-ja e ka lon, Shtabi i përgjithshëm e ka lon dhe ai është fliju. Me flijimin e tij tani ata kanë mujtë me bo miliona, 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 miliona pare në perëndim dhe ato miliona i kanë pru prej atje dhe i kanë investu në Kosovë, këto janë sene që po dihet. Po a ishin konfliktet dhe problemet kryesore të luftës vetëm ideologjike? Apo gjithçka bëhej për të kontrolluar financat e luftës? Në këtë kohë, dihet se funksiononin dy fonde të majme, ai i 3%-shit dhe Vendlindja thërret. Realisht nuk janë dukë si një trup i vetëm, por gjatë gjithë kohës kanë funksionu në divergjenca, edhe FARK-u, edhe Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Nga këndvështrimi im gjithnjë, është historia, do të jetë koha, do të jenë analizat e mëvonshme që do ta vërtetojnë, por nga këndvështrimi im, unë edhe sot, edhe atëherë kam menduar ashtu, edhe sot e shoh se te njerëzit e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka qenë një gatishmëri për të bashkëpunu me qeverinë e Kosovës në ekzil. Bile pritej që në fillet e luftës vetë zoti Bukoshi, pra nga këndi im si gazetar po flas gjithnjë, zoti Bukoshi atëherë kryeministër ta mbështes edhe financiarisht luftën. Ideja tash që zoti Bukoshi duke e mbështet të minoj një organizim, konsideroj të deri atëhershëm, që ishte bo me vite, pra, daton që nga vitet 70, 80 përpjekja për me ardhë te lufta për liri, njerëzve që kanë qenë gjithmonë në ilegalitet në këto vite, ideja e Bukoshit që në një farë mënyre jo ta marr, t'i marr frenat e luftës, por ta minoj së brendshmi në emër të një lloj mbështetjeje, ka sjellë deri te këto përçamje dhe deri te këto mospajtime, në të cilat mendoj që kanë pësu Pra sot për sot mendoj që kanë pësu pafajshëm edhe bartës të njërit apo tjetrit projekt që kanë, nuk kanë qenë në nivelet e larta të luftës. Arsyeja kryesore e krijimit të kësaj mitologjie të rrejshme për këta komandantë të vetëshpallur është se pjesa dërmuese e njerëzve që ishin në krye të luftës sot janë vrarë, pra nuk gjen gjallë, ata janë dëshmorë, jetojnë me në piedestalin më të lartë të lavdisë për lirinë e vendit, ndërkaq arsyeja kryesore për mendimin tim e kësaj kacafytje ose e kësaj lufte të vetëshpallur të këtyre komandantëve është fillimi i punës së Gjykatës Speciale. Është fakt që pas luftës një numër i ushtarakëve kanë humbur jetën në rrethana misterioze. Dhe derisa këto rrethana nuk sqarohen, atëherë është një mundësi e madhe që ne të ngrisim të teori të ndryshme dhe çështjet t'i adresojmë tek burime të ndryshme. Por është prapë çështje e cila duhet të trajtohet nga organet profesionale të drejtësisë. Ne edhe sot nuk e dimë arsyeja apo nga kush apo nga kush është porositur Vrasja e kolonelit Tahir Zemaj, komandantit Ekrem Rexha Drinit, ushtarakës Sabahate Tolaj, ushtarakut Smajl Hajdaraj, po ashtu të ushtarakut Isuf Haklaj, etj. Etj. Këto janë çështje për të cilat opinioni është i interesuar të di të vërtetën, por edhe ne si bashkëluftëtarë të tyre, por edhe familjarët të cilët e bartin dhimbjen më të madhe. Zona Express ka hartuar një listë të njerëzve që janë vrarë gjatë dhe pas luftës. Asnjëra prej tyre nuk është zbardhur kurrë, por motivet janë goxha të qarta. Qërim hesapesh për financat e luftës, përpjekje për të zënë pozicione në hierarkinë e UÇK-së apo vrasje të pastra me motive politike. Ilir Konoshevci u vra me 9 maj 1998 në një pritë afër qytetit të Bajram Currit, teksa udhëtonte me një kamion të mbushur plot armatim. Mërgimi ishte njeriu kryesor për furnizim me armë të UÇK-së. Vrasja nuk u zbulua kurrë. Ky është trupi i pajetë i Ahmet Krasniqit. në morgun e vjetër të Tiranës. Kamerat arrijnë të regjistrojnë falë derës së prishur. Ministri i të ashtuquajturës qeveri të Kosovës në ekzil, që tash duket me një tullë ndër kokë, ishte vrarë pak orë më parë, natën e 21 shtatorit të vitit 1998. 18 vjet nga ajo vrasje, në mes të kryeqytetit shqiptar, afër vendit të quajtur tek shtëpia e partisë, nuk është arrestuar dhe as nuk ka asnjë të dyshuar. Tahir Zemaj u vra të shtunën e 4 janarit 2003 në Pejë bashkë me djalin e tij Enisin dhe kushëririn Hasan Zemajn. Njerëzit e LDK-së për këtë krim kanë drejtuar gishtin tek kundërshtarët politikë në Dukagjin. Isa Mustafa, sot kryeministër i Kosovës, kishte thënë se për Tahir Zemajn lufta kishte përfunduar qysh në qershorin e vitit 99, ditën kur forcat serbe u tërhoqën nga Kosova, por jo edhe për armiqtë e tij. Por në qershor, sapo nisi lufta një kaste të zezë njerëzish, cilët të zhytur në honet e mendësisë serbe e të urrejtjes ndaj kundërshtarëve politikë, bënë atentate të tmerrshme kundër njerëzve më të shquar të Kosovës, shumica e të cilëve ishin bashkëpunëtorë të presidentit Rugova dhe anëtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Vrasja e Tahir Zemajt nuk është zbuluar kurrë. Ali Ukaj, gazetar, i vrarë dhe i masakruar në banesën e tij në Tiranë me datën 5 gusht 1999. As kjo vrasje nuk u zbulua kurrë. Ukaj ishte i afërt me UÇK-në. Sadri Ramçaj, ushtar i të ashtuquajturve institucionalista, po ashtu u vra në vitin 1999 në Shqipëri. Ibrahim dhe Rexhep Nikçi, pjesëtarë të UÇK-së, u vranë në një pritë në afërsi të Kukësit. Ilir Selimaj, dëshmitar në rastin Grupi i Dukagjinit, u vra në një atentat në fshatin Osuj afër Navbërgjanit të Pejës me datën 14 prill 2003. Në këtë pritë, kundër Ilir Selimajt u vra dhe halla e tij Feridja, ndërsa bashkëshorti i saj Dema Fëmijët Drita 14 vjeç dhe Kushtrimi 3 vjeç u plagosën. Iliri ka qenë ish pjesëtar i formacionit ushtarak Shqiponjat e Zeza në brigadën 136 Rugova. They are under the control. Every order, every order what will come from higher level, we will accept that. The order in accordance with, between our government and NATO. All the men who have been involved in war crimes will be responsible for that activity. All others, they are free to stay. We don't make pressure to anyone, but we will not keep anyone to do what is his wish. Ekrem Rexha, i njohur si komandant Drini, ishte vrarë mëngjesin e 8 majit të vitit 2000, para shtëpisë së tij. Ai ishte nisur për punë, kur vëren se goma e parë është e shfryrë. Në atë moment, prapa shpinës qëllohet me breshëri automatiku. Për këtë rast janë mbajtur dy procese gjyqësore ndaj ish-pjesëtarëve të UÇK-së dhe ish-miqve të komandant Drinit. Gjeneral Sali Veseli, ish-komandant i zonës së dytë të TMK-së, ishte akuzuar për bashkëpunim në vrasje. Sebahat Tolaj dhe Isuf Haklaj, oficer hetues policor në Policinë e Kosovës, u vranë në një atentat në fshatin Raushiq të Pejës me datën 24 nëntor 2003. Sebahatja ishte pjesëtare e UÇK-së në Koshare, ashtu sikurse edhe Isufi. Dyshohet se ata u vranë për shkak se po hetonin disa vrasje të motivuara politikisht. Enver Haradinaj u vra me 16 prill të vitit 2005 rreth orës 14:55 minuta në afërsi të fshatit Raushiq në magjistralen Pejë-Deçan. Ai ishte pjesëtar i UÇK-së. Kjo ishte vdekja e tretë në këtë familje. Dy vëllezër të familjes Haradinaj janë vrarë gjatë luftës nga forcat serbe, Shkëlzen dhe Luan Haradinaj. Ndërkaq, dy të tjerë, në kohën kur u vra Enveri, gjendeshin në qelitë e burgut. Njëri i arrestuar me akuzë të Tribunalit të Hagës për krime lufte, ish-kryeministri Ramush Haradinaj dhe tjetri, Daut Haradinaj, atë kohë i dënuar me 5 vjet e gjysmë burg, po ashtu për krime lufte. Është spekuluar shumë për motivet e këtij krimi, por ai nuk është zbardhur kurrë. Në këto gërmadha në Lipjan, pas luftës kishte qenë e vendosur një prej bazave më të rëndësishme të KFOR-it. Aty, Ishin marrë dëshmi për shumë krime të kryera gjatë viteve 98-99. Ishin rrëfyer edhe shumë komandantë. Fillimisht jam marrë si dëshmitar në procesin e Millosheviqit, mhm. proces i cili ka zgjatë mjaft shumë. Pastaj jam jam marrë si dëshmitar nga prokuroria për rastin Limaj. Shukri Buja është njëri prej tyre. Ato janë publike. Këto janë çështje të cilat nuk janë të gazetarëve dhe në qoftë se keni një mision nga EULEX-i, atëherë thojeni se përgjigjem, nuk e kam atë problem. Po realisht ka pas strukturë komanduese, ka qenë shtabi i përgjithshëm, ka qenë vija komanduese dhe në bazë të vijës komanduese dhe kemi vepru. Në pjesën kur unë kam vizitu ndonjë vend si Llapushniku apo Kleçka, Kjo ka qenë kuadër të detyrave që kam pas nga shtabi i përgjithshëm. Në bazë kishte qëndruar dhe Haxhi Shala, i njohur si komandant Topi, por që nuk kishte dhënë deklaratë. Zona Express sjell ekskluzivisht pamje nga intervistimi i tij nga hetuesit e Tribunalit të Hagës në këtë bazë të KFOR-it. Më quhem Haxhi Shala. Gjitha dhanat për mu i kishe i pash këtu. Sot kërkoj falje ty. I apologize for today. Po. Okay. Me kaq muna me mbyll. Muj me dha emrin e avokatit, numrin e telefonit. Unë numrat ju i kam, edhe një ditë tjetër e mojmë rëndevu. E mojmë So uh, if we close things down for today, then uh, I've got your numbers and uh, the information. Okay. I can give you the name of my lawyer, and we can make another appointment. Okay. Do you... You said you had a second point. You said you had two points. Is there another thing you wanted to talk about? Më thatë, na thatë që kishit dy gjëra për të cilat donit me fol, thotë. A kishte edhe diçka tjetër që donit me Or maybe I misunderstood. Apo ju keqkuptuam. Ja, ja, unë i pash masi masi ndava me ju i pash për çka jam. I re, uh, I saw what it was about after we uh, we left each other. Right. E pash edhe edhe për çka jam i thirrë. I saw what uh, what the summons was about, why I'm summoned here. Mm -hmm. E kqyra edhe nenin. I looked at the at the article. Po tash gjitha me kontaktu me telefon nuk deshta, po mos e lam takimin në ora 4 gjysë, deshta me ardh, dhe jam i gatshëm çdo herë me ardh. So is there is there anything else you want to talk about before we stop the interview for today? A kishe diçka tjetër për të cilën doje me na fol para se me ndalu uh, intervistën për sot? Ja, ja, nuk do të bisedoj kurgjë pa. Avokatin e familjes, se e paguaj për atë. About anything without the, the lawyer of okay. my family. I'm paying. Do, do you have any idea? Do you have any idea when approximately we could do the interview together with your lawyer? A ke një një farë ideje se kur mund ta bëjmë pak a shumë intervistën me me praninë e avokatit? Unë muj me dha emrin e avokatit, numrin e telefonit tina, muni me kontaktu me të. Edhe kur të është ai i lirë, unë jam i lirë. Uh, I can give you the name of my lawyer, his telephone number, you can contact him, and uh, whenever he is free, I'm free. Okay, do, do you want us to do it that way, or do you want to contact him yourself? A do që ta bëjmë në këtë mënyrë, do të thënë ta kontaktojmë neve, apo do ta kontaktosh vetë avokatin dhe... Qysh ta keni ju në program? Are you available tomorrow? Po nesër, a do ishe Jo, nesër. A je i gatshëm? Nesër, nesër jam i nxonë. E kam një delegacion State Departamentit Amerikan vizitë aty, ku punoj. I'm, I'm busy tomorrow. I have a, I'm expecting a delegation from the American, uh, from the American Department. Unë Ajo, keq na për, pa për të nesër. na the, na the. Ose në mëngjes herët, ku pas ku deri në ora 10, ose që sonte lash në mbrëmje, vend që me shku me marrë djalin të shkolla e erdha këtu me kry. Po aty kishte qenë edhe Rexhep Selimi, dëshminë e të cilit e posedon Zona Express. This is a witness interview of uh, Rexhep Selimi. Could you please tell me your date of birth? Do të thotë vetëm konfirmoj edhe një herë që kjo intervistë është intervistë me dëshmitar dhe me zotin Rexhep Selimi, ju lutem datën e lindjes. 15 mars 1971. 15th of March 1971. And your current address, please. Adresa momentale. Bregu i Diellit, zona perëndimore. Sunny Hill, West Wing, West Zone. 16 thyper 1 Prishtinë. 16 Cross 1 Prishtina. Uh, your religion. Uh, religion, fe. Muslim. Me çka mirreni për momentin dhe pozita juaj? Tash jam antar në partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Member of the party AA, political party AAK, Alliance for the Future of Kosovo. Ushtroj detyrën sekretar organizativ në këtë parti. Organizational secretary within the party. Hetuesit ndërkombëtar në atë kohë duket se kryesisht kanë qenë të interesuar të dinë për burgun e Llapushnikut dhe disa krime të kryera në Kleçkë, e ku shef ishte Fatmir Limaj. Ka pas vend dalje, unë kam thonë gjatë tonë gjykimit, ka pas vend dalje. Keni parasysh, unë po e marr një shembull pas luftës. Qose jeni ju dëshmitar të pas luftës, e dini që KFOR-i për një veprim sa do të vogël të ka shtri për tokë dhe të ka arrestu. Ndërsa ne kemi qenë gjendje lufte, ndërsa KFOR-i nuk ka qenë gjendje lufte pas luftës, po ka qenë gjendje të jashtëzakonshme. Realisht duhet me pa në kontestin e asaj kohë, sepse kemi qenë luftë. Dhe gjatë luftës veprimet ushtarake janë veprime ushtarake ma të ashpra se sa në kohë paqe. Në kohë paqe sot policia në qoftë se reagon të shtrin për tokë dhe të arreston. Ndërsa sot kërkohet pse ushtria çlirimtare e Kosovës e ka ndalë dikon që ka mund të dyshoj dhe i ka i ka qartësu se po dyshojmë dhe ktheu në shtëpi ose e ka majt një natë e ka e ka përcjell për shtëpi. Dhe këto këto çështje janë tendencioze, janë të qëllimta janë politike dhe janë për ta njollosur ushtrinë çlirimtare të Kosovës, asgjë tjetër. Ballafaqimi final mes komandantëve, sipas gjitha gjasave, do të ndodhë muajt e ardhshëm, kur në Hollandë të fillojë punën gjykata speciale. Shumë prej tyre do të jenë subjekt i kësaj gjykate, dikush si dëshmitar e dikush si i akuzuar. Mbetet të shihet nëse atje do të vendoset edhe drejtësia për viktimat, gati 20 vjet pasi që i ka mbuluar dheu. Kemi ndjekur kështu dokumentarin Hesape Lufte. Javën tjetër do të merremi me Nazim Bllacën. Natën e mirë. kur në debat hyri Gani Geci, situata mori tjetër rrjedhë. Kur më ka pas plagu mu vllau, që më kanë plagu shokët e Rexhep Selimit, me 19 tetit 1998 në fshatin Ashlan, e kam taku Hashim Thaçin edhe Rexhep Selimin, së bashku në një kerr në Likovc. Edhe më bënë si je Gani Geci. Thash, vallaj që e mirë, nëse ja keni nisë tash me vra shqiptar, mirë po mënona më majtë. Po pas kësaj çfarë ka ndodhur, çfarë ndodhi? Pas kësaj që ndodhi në Kuvendin e Kosovës, gjë që nuk do të duhej të shqetësohej. Kush i doli në mbrojtje zoti Thaçi? Tre figura. Tre figura interesante. Aty i doli në mbrojtje Ganimeti Musliu që njihet për këso kundërshtimesh. I doli në mbrojtje Ramiz Lladrovci dhe i doli në mbrojtje Gani Geci. Tri figura interesante i doli në mbrojtje, ose nga këto tri figura Thaçi kërkoi mbrojtje pas asaj çfarë unë thashë në Kuvendin e Kosovës. Pra, i doli në mbrojtje Gani Geci, i cili së paku për dy vrasje është përgjegjës, është vrasës i dyfishtë, për aq sa i pranon vetë. Për të tjerat nuk e di. E vërteta është se Hashim Thaçi nuk e ka asnjë ditë luftë, por e vërtetë tjetër është se në fshatin Polac, ku është ba lufta në Likoshan, para 30 ushtarëve, Adem Jashari i ka thanë Rexhep Selimit. Unë që jam gjallë, kam me ta nxjerrë gabzherrin. Ramiz Lladrovci ndërkaq akuzoi Rexhep Selimin edhe për pritje ndaj ushtarëve të UÇK-së dhe lidhje me Fadil Syleviqin, një punëtor i sigurimit shtetëror serb, i cili, sipas Lladrovcit, ka gisht në vrasjen e mjekut Hafir Shala. Sa kom ditë, sa kom mujtë. Ky njeri është Sokol Dobruna, ish kryetari i të ashtuquajturës Gjykatë të UÇK-së. Kam qenë udhëheqësi i resorit juridik të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pas lufte, nuk është përmendur shpesh kjo trupë, por në luftë thuhet të ketë gjykuar jo pak persona. Disa prej tyre, madje, ju ka shqiptuar edhe dënime me vdekje, siç është rasti i Blerim Kuqit. Në zonën e Anamoravës. Në intervistën dhënë për Zona Express, Dobruna rezervohet shumë të japë informacione për gjyqet e kohës, edhe për ato ndaj ushtarëve të UÇK-së për konflikte e mosmarrëveshje mes vete. Nuk më kujtohet edhe nuk ka pas. Nuk ka pas. Gjykatës nuk ju ka deponu kallëzime të tilla penale. Për zënka ndërmjet komandantëve për shembull. Atij nuk i kujtohet edhe një komunikim i ashpër mes Ramush Haradinajt e Hashim Thaçit, edhe pse thuhet të ketë ndodhur në prezencë të tij. Nuk e maj n'mend. Sinqerisht nuk e maj n'mend. Shumë gjana më kanë shly prej memorjes. Nuk muj me thonë se s'a qashtu, se e di një herë ka qenë Hashim Thaçi në zonën operative të Dukagjinit, bashkë me Jakupin, Jakup Krasniqin. Tjetër nuk më kujtohet se jemi pa me Hashimin. Me Hashimin jam pa edhe një herë në Devetak është një farë bjeshke. Më tepër jo. Në fakt, ballafaqimet kryesore nuk kanë ndodhur mes ushtarëve të UÇK-së, por mes ushtarëve të UÇK-së dhe atyre të FARK-ut, formacionit ushtarak që financohej nga qeveria në ekzil e Kosovës. Është fakt, sot është fakt i ditur për tërë opinionin se kanë ekzistu dy organizime ushtarake, me të njëjtin emën, me të njëjta embleme. Do të thotë Ushtria Çlirimtare e Kosovës, por që komandimin dhe kontrollin e kanë pasë nga komandat e ndryshme. Një pjesë e formacioneve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës janë komanduar nga Shtabi i Përgjithshëm, kurse një pjesë tjetër nga Ministria e Mbrojtjes Republikës Kosovës. Konsideroj që kanë pasur të bëjnë më shumë me kampin e politikës paqësore që përfaqësohej nga Lidhja Demokratike dhe atë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës e cila mbështetej nga Lëvizja Popullore e Kosovës. Gjithë konfliktet, përfshirë edhe vrasjet e pasluftës, etnogjenezën ose inatin e tyre e kanë që nga koha e fillimit të luftës. Për shkak se kjo kategori e këtyre komandantëve tentoi të rrëmbente të gjitha meritat e lirisë së Kosovës, në ndërkohë që për lirinë e vendit nuk kishin dhënë vetëm këta, ose këta kishin dhënë më së paku. Ishte edhe një organizim tjetër institucional, i cili kishte bërë NATO. All the men who have been involved in war crimes will be responsible for that activity. All others, they are free to stay. We don't make pressure to anyone, but we will not keep anyone to do what is his wish. Ekrem Rexha, i njohur si Komandant Drini, ishte vrarë mëngjesin e 8 majit të vitit 2000, para shtëpisë së tij. Ai ishte nisur për punë, kur vëren se goma e parë është e shfryrë. Në atë moment, prapa shpinës qëllohet me breshëri automatiku. Për këtë rast, janë mbajtur dy procese gjyqësore ndaj ish-pjesëtarëve të UÇK-së dhe ish-miqve të komandant Drinit. Gjeneral Sali Veseli, ish-komandant i zonës së dytë të TMK-së, ishte akuzuar për bashkëpunim në vrasje. Sebahate Tolaj dhe Isuf Haklaj, oficerë hetues policorë në Policinë e Kosovës, u vranë në një atentat në fshatin Raushiq të Pejës me datën 24 nëntor 2003. Sebahatja ishte pjesëtare e UÇK-së në Koshare, ashtu sikurse edhe Isufi. Dyshohet se ata u vranë për shkak se po hetonin disa vrasje të motivuara politikisht. Enver Haradinaj u vra me 16 prill të vitit 2005 rreth orës 14:55 minuta në afërsi të fshatit Raushiq në magjistralen Pejë-Deçan. Ai ishte pjesëtar i UÇK-së. Kjo ishte vdekja e tretë në këtë familje. Dy vëllezër të familjes Haradinaj janë vrarë gjatë luftës nga forcat serbe, Shkëlzen dhe Luan Haradinaj. Ndërkaq, dy të tjerë, në kohën kur u vra Enveri, gjendeshin në qelitë e burgut, njëri i arrestuar me akuzë të Tribunalit të Hagës për krime lufte, ish-kryeministri Ramush Haradinaj dhe tjetri, Daut Haradinaj, atë kohë i dënuar me 5 vjet e gjysmë burg, po ashtu për krime lufte. Është spekuluar shumë për motivet e këtij krimi, por ai nuk është zbardhur kurrë. Në këto gërmadha në Lipjan, pas luftës kishte qenë e vendosur një prej bazave më të rëndësishme të KFOR-it. Aty, Ishin marrë dëshmi për shumë krime të kryera gjatë viteve 98-99. Ishin rrëfyer edhe shumë komandantë. Fillimisht jam marrë si dëshmitar në procesin e Millosheviqit, mhm. proces i cili ka zgjatë mjaft shumë. Pastaj jam jam marrë si dëshmitar nga prokuroria për rastin Limaj. Shukri Buja është njëri prej tyre. Ato janë publike. Këto janë çështje të cilat nuk janë të gazetarëve, edhe në qoftë se keni një mision nga EULEX-i, atëherë thujeni se përgjigjem. Nuk e kam atë problem. Po realisht ka pas strukturë komanduese, ka qenë shtabi i përgjithshëm, ka qenë vija komanduese dhe në bazë të vijës komanduese edhe kemi vepru. Mhm. Në pjesën kur unë kam vizitu ndonjë vend si Llapushniku apo Kleçka, kjo ka qenë kuadër të detyrave që kam pas nga shtabi i përgjithshëm. Në bazë kishte qëndruar dhe Haxhi Shala, i njohur si komandant Topi, por që nuk kishte dhënë deklaratë. Zona Express sjell ekskluzivisht pamje nga intervistimi i tij nga hetuesit e Tribunalit të Hagës në këtë bazë të KFOR-it. Më quhem Haxhi Shala, gjitha dhanat për mu i kishe i pash këtu. Sot, kërkoj falje ty. I apologize for today. Po. Okay. Me kaq muna me mbyll, muj me dha emrin e avokatit, numrin e telefonit. Unë numrat e ju i kam, edhe një ditë tjetër e mojmë rëndë e mojmë So uh, if we close things down for today, then uh, I've got your numbers and uh, the information. I can give you the name of my lawyer and we can make another appointment. Okay, do you... You said you had a second point. You said you had two points. Is there another thing you wanted to talk about? Më that, na that që kishit dy gjëra për të cilat donit me fol, thot, a kishte edhe diçka tjetër që donit me Or maybe I misunderstood. Apo ju keq kuptuam. Ja, ja, unë i pash Masi, masi u ndava me ju, i pash për çka jam. I, re, uh, I saw what it was about after we, uh, we left each other. Right. E pash edhe, edhe për çka jam i thirrë. I saw what, uh, what the summons was about, why I'm summoned here. Po, e këshyra edhe nenin. I looked at the, at the article. Po tash gjitha me kontaktu me telefon nuk deshta, po mos e lam takimin në ora 4 e gjysë, deshta me ardhë, dhe jam i gatshëm çdo herë me ardhë. So is there is there anything else you want to talk about before we stop the interview for today? A kishe diçka tjetër për të cilën doje me na fol thot para se me ndalu uh, intervistën për sot? Ja, ja, nuk do të bisedoj për gjë pa avokatin e familjes. Se e paguaj për talk about anything without the, the lawyer of my family. I'm paying. Organizime institucionale kishte bërë përgatitje ushtarake, profesionale dhe që mori përsipër çlirimin e vendit dhe kjo strukturë e quajtur FARK në kronologjinë e luftës për liri ka shënuar betejën më të lavdishme thyerjen e kufirit shqiptaro-shqiptar. Gani Geci, njeriu që thotë se ishte i vetmi bashkë me vëllezër që u mundua t'i ndihmonte Adem Jasharit me 5, 6 dhe 7 mars 98, thotë se komandanti legjendar është tradhtuar nga njerëzit që tash thirren në emër të tij. Njerëzit kanë mujtë me bo ma shumë, po na s'kanë guxu. Ata që kanë bo ma shumë, janë në të tregojnë. Ndërsa, këta që po thojnë, do të na shpjegojnë ku janë konë, se unë s'e di. Faktikisht në Llapushë nuk janë konë. Domethënë, unë muj me thonë me përgjegjësi të plotë, se në Llaushë u konë përpos Jetullah Gecit, si komandant i fshatit që ka qenë atëherë, dhe gjithë ushtarët e fshatit Llaushë, asnjë ushtar prej fshatrave tjera këtu nuk ka qenë. Asnjë, hiç. Përgjegjësinë për këtë do ta majë Shteti, sepse Adem Jashari dhe Rifat Jashari kanë kërku ndihmë edhe prej Bujar Bukoshit edhe prej LPK-s dhe mjetet që ju kanë dediku atyne, këta në të kallzojnë ku i kanë çu, unë s'di, se unë s'jam konë as financat s'i kom pas, ku i kanë çu ato mjetet që janë ardhë prej perëndimi për me mbrojt, atëherë thirremi në pragun e shpisë, ose për me mbrojt vetë Adem Jashari, si komandant që ishte. Ku janë ata fishek, ku janë ato murtaja, ça ka pas, domethonë, a ka pas naj pushkë mitrajez të madh, a ka pas vetëm një PKT, Ademi edhe një murtaj 500-she. Dhe Kalashnikov që i kanë pas. Tash telashja është me gjetë fajtorin, se një ditë do të gjinet, pse Adem Jashari nuk ka pas armë të mjaftushme. Dhe pse dikun ka pas gulineve, aty s'ka pas. Pse dikun, domethonë, këtë këto janë që duhet me u shtjellu. Ai ka një akuzë direkte për Rexhep Selimin dhe Bujar Bukoshin. Ti tradhtarin. Dhe ky ka m'u gjetë një ditë. Kushdo që ka qenë. Atë që e kanë izolu, që e kanë, s'i kanë çu armët. Adem Jashari një ditë ka me u zbulu. Nëse nuk do të më zbulohet prej meje, do të më zbulohet vetë prej vetë atyne. Faktikisht, Adem Jashari nuk ka pas armë, nuk ka pas fishek, ka qenë i izolun. Qeveria e Republikës Kosovës e ka lon, Lidhja Demokratike e ka lon, LPK-ja e ka lon, Shtabi i Përgjithshëm e ka lon dhe ai është fliju. Me flijimin e tij tani ata kanë mujtë me bo miliona, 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 miliona pare në perëndim dhe ato miliona i kanë pru prej atje dhe i kanë investu në Kosovë, këtu janë sene që po dihet. Po a ishin konfliktet dhe problemet kryesore të luftës vetëm ideologjike? Apo gjithçka bëhej për të kontrolluar financat e luftës? Në këtë kohë, dihet se funksiononin dy fonde të majme, ai i 3%-shit dhe Vendlindja thërret. Realisht nuk janë duk si një trup i vetëm, por gjatë gjithë kohës kanë funksionu në divergjenca edhe FARK-u, edhe Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Nga këndvështrimi im gjithnjë, është historia, do të jetë koha, do të jenë analizat e mëvonshme që do ta vërtetojmë, por nga këndvështrimi im, unë edhe sot, edhe atëherë kam menduar ashtu, edhe sot e shoh se te njerëzit e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka qenë një gatishmëri për të bashkëpunu me qeverinë e Kosovës në ekzil. Bile pritej që në fillet e luftës vetë zoti Bukoshi, pra nga këndi im si gazetar po flas gjithnjë, zoti Bukoshi atëherë kryeministër ta mbështes edhe financiarisht luftën. Ideja tash që zoti Bukoshi duke e mbështet të minoj një organizim konsideroj të deri atëhershëm, që ishte bo me vite, pra, daton që nga vitet 70, 80 përpjekja për me ardhë te lufta për liri, njerëzve që kanë qenë gjithmonë ilegalitet në këto vite, ideja e Bukoshit që në një farë mënyre jo ta marr, t'i marr frenat e luftës, por ta minoj së brendshmi në emër të një lloj mbështetjeje, ka sjellë deri te këto përçamje dhe deri te këto mospajtime, në të cilat mendoj që kanë mësu Pra sot për sot mendoj që kanë pësu pafajshëm edhe bartës të njërit apo tjetrit projekt që kanë, nuk kanë qenë në nivelet e larta të luftës. Arsyeja kryesore e krijimit të kësaj mitologjie të rrejshme për këta komandantë të vetëshpallur është se pjesa dërmuese e njerëzve që ishin në krye të luftës sot janë vrarë, pra nuk gjen gjallë, ata janë dëshmorë, jetojnë me në piedestalin më të lartë të lavdisë për lirinë e vendit, ndërkaq arsyeja kryesore për mendimin tim e kësaj kacafytje ose e kësaj lufte të vetëshpallur të këtyre komandantëve është fillimi i punës së Gjykatës Speciale. Është fakt që pas luftës një numër i ushtarakëve kanë humbur jetën në rrethana misterioze. Dhe derisa këto rrethana nuk sqarohen, atëherë është një mundësi e madhe që ne të ngrisim të teori të ndryshme dhe çështjet t'i adresojmë tek burime të ndryshme. Por është prapë çështje e cila duhet të trajtohet nga Mirëmbrëma shikues të nderuar. Këtyre ditëve është zhvilluar një prej debateve më të ashpra mes njerëzve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Debate, mospajtime dhe konflikte mes njerëzve të luftës ka pasur vazhdimisht. Jo pak viktima janë shënuar si pasojë e këtyre konflikteve mes komandantëve. Jo pak dëshmi janë deponuar në drejtësinë ndërkombëtare dhe vendore pikërisht nga këta komandantë kundër njëri-tjetrit, jo për të zbardhur ndonjë krim të luftës, por për të qëruar hesapet me njëri-tjetrin. Ne sonte kemi realizuar një dokumentar të titulluar Hesape Lufte, ku trajtojmë të gjitha këto konflikte dhe gjitha vrasjet misterioze të kryera gjatë dhe menjëherë pas lufte. Ju ftoj ta ndiqni dokumentarin. me gjakun e vet i kontribuun çlirimit dhe dinjitetit. Quna Gjeshale, gjitha dhënat për mu i kishe i pash këtu. Njerëzit donin armë. People were looking for arms. Njerëzit donin të vdisnin për vendin e vet. Kam menduar që ti je ushtar i mirë. Në oborrin e kësaj shtëpie, saktësisht 18 vjet më parë, kishte ndodhur përplasja e parë publike mes komandantëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ramush Haradinaj, i ardhur nga frontet e luftës të Dukagjinit, kishte pasur mosmarrëveshje të mëdha për çështjet e furnizimit me anëtarët e shtabit të përgjithshëm në Likoc. Për fat, armët nuk ishin nxjerrë. Por, ndryshe kishte ndodhur në Prapaqan, ku ishin vendosur në një kazermë të përbashkët njerëzit të UÇK-së dhe ata të FARK-ut. Haradinaj, në librin Rrëfime për luftën dhe lirinë të Bardh Hamzajt, e pranon se në oborr të objektit kishte fyer, sharë dhe shtënë me armë. Në shenë komandant të Bllacës. Ballafaqime fizike dhe verbale mes njerëzve të UÇK-së ka pasur gjatë gjithë luftës dhe deri në ditët e sotshme. Jo pak viktima janë shënuar si pasojë e këtyre konflikteve të komandantëve. Jo pak dëshmi kanë deponuar në drejtësinë ndërkombëtare dhe vendore pikërisht këta komandantë kundër njëri-tjetrit. Jo për të zbardhur ndonjë krim të luftës, por për të qëruar hesapet me njëri-tjetrin. Unë të dua ty për president po aq sa të don edhe familja Jashari. Besoj të mjafton. Nuk mund të them që të dua siç të deshte Adem Jashari sepse do ta merrje si kërcënim. Kjo deklaratë e Rexhep Selimit në seancën kur u zgjodh president Hashim Thaçi, ktheu sërish në skenë ballafaqimet mes komandantëve të UÇK-së. Ramiz Lladrovci, i ngarkuar me punë në ambasadën e Kosovës në Tiranë, thotë se e dëgjoi akuzën e Selimit në radion e veturës, teksa ishte rrugës për Prishtinë. Afër kufirit, thotë ai, kishte arritur ta postonte në rrjetet sociale një kundërreagim të ashpër. Miqësinë tuaj me Adem Jasharin e shpëtova unë, për t'i shërbyer qëllimit të luftës. Ashtu si shpëtova edhe jetën tuaj pas asaj që të mos them tradhtisë që i bëtë Adem Jasharit. Unë e kam të arkivuar zërin e prijësit tonë legjendar me këtë të vërtetë të madhe. Rexhep, jemi miq të njohur e të vjetër, nuk duam që askush, as ti e askush tjetër, të na i ngacmojë plagët, duke dashur të hedhë politikën e çastit, mbi faktet historike. Kush është akti i tradhtisë? Për çka paskam tradhtuar? E keni lënë vetë? Asnjëherë. Dhe kur e paskam tradhtuar unë thojza, ku keni qenë ju? Organet profesionale të drejtësisë. Ne edhe sot nuk e dimë arsyeja apo nga kush apo nga kush është porositur vrasja e kolonelit Tahir Zemaj, komandantit Ekrem Rexha Drinit, ushtarakës Sabahate Tolaj, ushtarakut Smajl Hajdaraj, po ashtu të ushtarakut Isuf Haklaj, etj. Etj. Këto janë çështje për të cilat opinioni është i interesuar të di të vërtetën, por edhe ne si bashkëluftëtarë të tyre. por edhe familjarët të cilët e bartin dhimbjen më të madhe. Zona Express ka hartuar një listë të njerëzve që janë vrarë gjatë dhe pas luftës. Asnjëra prej tyre nuk është zbardhur kurrë, por motivet janë goxha të qarta. Qërim hesapesh për financat e luftës, përpjekje për të zënë pozicione në hierarkinë e UÇK-së apo vrasje të pastra me motive politike. Ilir Konoshevci u vra me 9 maj 1998 në një pritë afër qytetit të Bajram Currit, teksa udhëtonte me një kamion të mbushur plot armatim. Mërgimi ishte njeriu kryesor për furnizim me armë të UÇK-së. Vrasja nuk u zbulua kurrë. Ky është trupi i pajetë i Ahmet Krasniqit në morgun e vjetër të Tiranës. Kamerat arrijnë të regjistrojnë falë derës së prishur. Ministri i të ashtuquajturës qeveri të Kosovës në ekzil, që tash duket me një tullë ndër kokë, ishte vrarë pak orë më parë, natën e 21 shtatorit të vitit 1998. 18 vjet nga ajo vrasje, në mes të kryeqytetit shqiptar, afër vendit të quajtur tek shtëpia e partisë, nuk është arrestuar dhe as nuk ka asnjë të dyshuar. Tahir Zemaj u vra të shtunën e 4 janarit 2003 në Pejë, bashkë me djalin e tij Enisin dhe kushëririn Hasan Zemajn. Njerëzit e LDK-së për këtë krim kanë drejtuar gishtin tek kundërshtarët politikë në Dukagjin. Isa Mustafa, sot kryeministër i Kosovës, kishte thënë se për Tahir Zemajn lufta kishte përfunduar qysh në qershorin e vitit 99, ditën kur forcat serbe u tërhoqën nga Kosova, por jo edhe për armiqtë e tij. Por në qershor, sapo nisi lufta një kaste të zezë njerëzish, të cilët të zhytur në hone të mendësisë serbe e të urrejtjes ndaj kundërshtarëve politikë, bënë atentate të tmerrshme kundër njerëzve më të shquar të Kosovës, shumica e të cilëve ishin bashkëpunëtorë të presidentit Rugova dhe anëtarë të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Vrasja e Tahir Zemajt nuk është zbuluar kurrë. Ali Ukaj, gazetar, i vrarë dhe i masakruar në banesën e tij në Tiranë me datën 5 gusht 1999. As kjo vrasje nuk u zbulua kurrë. Ukaj ishte i afërt me UÇK-në. Sadri Ramçaj, ushtar i të ashtuquajturve institucionalista, po ashtu u vra në vitin 1999 në Shqipëri. Ibrahim dhe Rexhep Nikçi, pjesëtarë të UÇK-së, u vranë në një pritë në afërsi të Kukësit. Ilir Selimaj, dëshmitar në rastin Grupi i Dukagjinit, u vra në një atentat në fshatin Osuj afër Navbërgjanit të Pejës me datën 14 prill 2003. Në këtë pritë, kundër Ilir Selimajt u vra dhe halla e tij Feridja. ndërsa bashkëshorti i saj Dema, fëmijët Drita 14 vjeç dhe Kushtrimi 3 vjeç u plagosën. Iliri ka qenë ish pjesëtar i formacionit ushtarak Shqiponjat e Zeza në brigadën 136 Rugova. They are under the control. Every order, every order what will come from higher level, we will accept that. The order in accordance with, between our government and.